Çmimi i Bitcoin u ngjit në 65.000 dolarë të shtunën, pasi kryetari i Rezervës Federale Jerome Powell sinjalizoi një ulje të normës interesit në mbledhjen e ardhshme të bankës qendrore në shtator. Bitcoin pa çmimin e tij duke rritur deri në 64.84.5 në simpoziumin vjetor në Jackson Hole në shtetin e Wyoming. Kriptomoneda më e madhe në botë po tregtohet me 64.65.3 dollar të premten për një fitim për 6.8. Ethereum tregtohet me 6.2. Vlera e tregut kriptomonedave që ndonë në një nivel të caktuar, kryetari i Federalës Powell tha se besimi i tij është rritur se inflacioni është një rrugë të qëndrueshme thimin në 2%, duke thënë se ka ardhur koha për një rregullim të politikave monetare. Drejtimi i udhëtimit është i qartë, koha dhe ritmi i uljes së normave varet nga të natyrës së perspektiva dhe zhvillime dhe balanca e rrezikeve, tha Jackson Hole. Kriptomonedat pa një rënje të madhe në fillim të gushtit, pasi Bitcoin ra në 49.51 dollar.